Dita e nesërme do të shoqërohet me ndërprerje të furnizimit me energji elektrike për disa zona të qytetit të Durrësit. Lajmi është bërë i ditur nga operatori i shpërndarjes dhe transmetimit të energjisë elektrike. Në njoftimin e OST-s saksohet se arsyeja e takimit ka lidhje me punimet që po kryen për mirëmbajtjen e linjës Rashbull-Spital. Zonat që do të kenë ndërprerje të furnizimit me energji elektrike në Durrës, por edhe në Shijak gjatë ditës së nesërme, gjatë intervalit kohor nga ora 9 deri në 15, do të jenë Shëna Vlash, Vrin, zona industriale Spitalës, qyteti Rinia, Porto Romano, zona ish-kënetës Durrës dhe rruga Aleksandër Goga.